Rikthehemi në studion e emisionit me zemër të hapur, edhe pse një vit më parë ne kemi kontaktuar familjarët e 47 vjeçares, ato nuk ishin në gjendje për shkak të dinamikës që kishte ndodhur masakrimi i Violeta Guraj. Motra e së cilës vazhdimisht për gjatë një viti ka qenë e lidhur ngushtë me redaksinë e emisionit me zemër të hapur dhe mbas një viti, sapo me datë 9, ajo ka bërë një vjetorin ceremoninë mortore të motrës së saj në përkujtim të asaj çfarë ka ndodhur një vit më parë. Mbriti drejt për drejt në studion e emisionit ton për të hedhur detajet e para, sepse kjo ngjarje ka mbetur pa autor. Edhe pse detajet mund të çojnë drejt një emri të mundshëm të ekzekutorit të 47 vjeçares, e cila ka lënë pas 3 fëmijë, djalin dhe dy vajzat. Por motra është me mua në studio dhe unë e përshëndes me një herë zonjën Valentina Mashi, përshëndetje, mirë se erdhe. Keni udhëtuar nga Italia për të bërë një vjetorin e motrës tuaj. Keni qenë ju që keni bën në lëvizje një vit më parë uniformat blu, mbasi e telefononit vazhdimisht motrën tuaj dhe ajo nuk përgjigje në telefon. Gjithsesi, ju thoni që dosja është mbyllur. Dosja, ata nuk kam as edhe një lloj detaje. Për mua është mbyllur e dosje kur nuk kam as edhe një lloj detaje. Nuk të mbyllet dhe të marrësh një, domethënë, vendim zyrtar që dosja është mbyllur dhe është ende pa autor është një tjetër gjë. Ta mendosh ti është edhe një tjetër gjë, zonja Valentina. Prandaj dua të them. Po ju thoni që ekspertiza mjekoligjore nuk ka rënë kurrë në duart tuaja. Jo. Mund të rënë në duart e fëmijëve. Dua të di si është raporti me nipin dhe me dy mbesat e tua sot. Unë me dy mbesat e mia është raporti shumë i mirë sot për sot. Unë nga dhimi e motrës nuk isha e zoja të flisja me to. Ka 3 javë që unë komunikoj, si me fëmijët e mi, por me djalin, jo. Su me djalin, jo. Pikrisht, si i thonë, a e ka minaçat, si i thonë, i ka bërë që i thotë, o bëm këtë, lëm pjesën e tokës e të shtëpis. A, i ka bërë kërcënim nënës? Po, i ka bërë kërcënim nënës. Pse u përjashtua djali si dyshuar i kryesor, sepse në media është folur vazhdimisht, raportuar nga kolegët, që djali ka qenë i dyshuar i kryesor, do të themi pas pak, sepse është shumë e rëndë edhe djali në ndjek, është një vit më pas, a i ka qenë në arrest shtëpie dhe do të flasim pse ishte lënë në arrest shtëpie disa ditë përpara se të ndodhte apo të gjendej nëna e tij ekzekutuar, themi ekzekutim pasi të gjitha detajet të qojnë jo në vetvrasje, por në ekzekutim në vrasjen e motrës tuaj, në masakrimin e saj. Absolutisht, më falë, nuk është vetvrasje. Absolutisht vetvrasje nuk është. Aty e kanë vrarë, pikrisht e kanë prerë në fytë. Mirë, vetë jeta e Violetës është një dramë vete. Është do më thënë, si që është përfundimi shumë dramatik, shumë horror, ashtu edhe jeta e saj ka qenë shumë dramatike, do ndalojmë pak në disa aspekte kryesore të jetës, sepse vite më parë në mënyrë aksidentale për të shuar një sherr, edhe babai i tre nipërve të tu, pra burri i Violetës, është vrarë dhe tashmë ne nuk e dim në qofse ka gisht pikërisht vrasja e burrit me ekzekutimin e Violetës, por i themi pas pak të gjitha këto më lër të prezantoj edhe dy të ftuarit e tjerë, avokati Gylsen Zhllima, përshëndetje, mirëserdhe. Përballteje psikologu Eduard Tafa, përshëndetje, mirë se erdhe. Ne kemi folur gjatë, sidomos avokati ka të gjitha dokumentacionin e duhur në tryezën e tij, por ke folur gjatë edhe me psikologun që është i një mendje me ty, që nuk kemi të bëjmë me vetvrasje, por kemi të bëjmë me një ekzekutim, por pse nuk shkojmë drejt autorit sepse jemi një vit pas dhe autori ende nuk gjendet. Kush ka qenë jeta e Violetës? Të flasim pak për të. Vjetë e motrës time ka qenë horror nga të gjithë aspektet. Nga që jemi rritur jetime, unë që 4 vjeqe, ajo 8, u martua. Që kur është martuar ajo, nuk e di pse, nuk e di se qatë tem, aty nuk e ka dashur njeri. Gjithmonë e kanë shtyrë me qara, edhe para viteve, vite shumë, e mbajmën që njerë më ka ardhë vjera. Edhe i kunati. E më thosh, nuk në të gjënë Violeta, ne. Tash po, duhet kesh mirë kuptim të dëgjojnë, se dhe unë kam patur familjarë burrit. Është normal, duhet jetë mirë kuptimi. Jo ta shtypni gjithmonë me këmë. Pse ajo nuk ka mbështetje. Valentina, pse mendoje se shkelej me këmë në familjen e burrit, kur ato ndoshta mund të kenë qenë paknaqur nga sjellja e së ndjerës? Pse mendoje këtë gjë? Ajo, po të marrish në pytje, njerëz që ajo ka punuar, njerëz që ajo ka komunikuar, nuk ka njeri që të thot që ajo ka qënë e keqe, edhe ka njerë shumë të afer që ka ndojnë motra ime, se unë kam qënë, ja shtetë për rëzikun tim, dhe të saja,
që nuk thonë gjuna peshkreta, se nuk e ka trajtuar njëri në familie. Nuk jap dot me emra. Por, gjuna peshkreta thonë që e kam trajtuar mu si kafsh. Sepse po na dëgjon edhe pala tjetër dhe nuk tu. Nuk m'intereson. Në fare, por juve nuk ju intereson, po m'intereson mua për të prekur. Ajo pjesë po. Absolutisht asnjë familje e cila mund të mos ketë faj në gjithë marrëdhënien e së ndirës me ta. Por unë e di që përpara shumë vitesh Violeta ka bërë edhe një dënim për 6 muajsh dhe po të googëllosh shumë kollaj, shumë lehtë gjendet emri i Violetës për shkak të një raje që i ka bërë kunatës edhe vjerrës. Dhe për është dënuar. Ju keni vënë re ndoshta shenja depresioni, ankthi, probleme të shëndetit mendor tek motra juaj? Atëre, nuk kishte shenja depresioni, ai kishte një pjesë kohe kur i vdiq vajza 9-10 vjeç, është masë normale i vdiqen 3 fëmijë. I mbloj me ndhe me duart e saj. Për çfarë arsye kanë vdekur 3? Kan lindur smur me pankreas. Okej. Okay. Edhe i kanë vdekur. Të tretë smur? Po. Të tretë nga njëjta smundje të tre? Po. Ronin, Violeta arrinte t'i linte deri në çfarë moshë? Njëni ka vdekur 8 muajsh. Po. Një vajz ka vdekur 3 javshe. Po. Kurse vajza e fundit ka vdekur 9 vjeçe. Ajo e kputi për momentin atë, e bëri copa. Sa është normale, jemi prind, jemi gjithë familjar. Ajo ka qenë depresion, por e ka ndihmuar edhe shtëpia. Duke i thënë që ti nuk je nën. Sa jo vente në spital me këtë fëmi, thuash më shumë kë kanë ndojnë Tirana jo në spital, se sa kanë ndojnë në shpi. So ishte normale, ishte fëmi smur. Ku dhe vente, fëmi ti lente të gjyshat. Po ti si gjysh, se unë jam vetë për vetë e gjyshe. Ti si gjysh, do i mbash afër, nuk do i vesh kundra nënës, pse ajo vete në Tiranë me fëmi në saj të smur. Se dha i fëmi është i juaj, apo jo? Pra, këto kanë qenë konfliktet. Konfliktet që Violeta linte tre të miturit në atë kohë, djalin dhe dy vajzat, dhe shkonte pikërisht me fëmijët e smur drejt Tiranës dhe sidomos me vajzën 9 vjeçe, apo jo. Edhe pikërisht po, edhe pikërisht i thonin që kjo është rrugaçe, kjo po bën gjëra të pistra, po merret me njerëz dhe nuk po veten në spital. Deri këtu kanë arritur apo? Deri këtu kanë arritur që unë ta them, edhe ta vë me kokë që motra ime nuk ka nuk ka qenë rrugaçe, ka qenë një punëtore, papa. Ka punuar dhe ka jetuar. Dhe ju keni pasur jetë vështirë në fëmirin tuaj, por me sa duket fati nuk ju busjeshi. Thash, jeta është dramatike vetë Violetës, si që edhe fundi saj. Dhe ndalojmë pak në raport me fëmijët dhe me këto problemet që ka pasur me familjarët e burit, të ndalojmë pak tek marrëdhënia e Violetës me bashortin e saj të ndjerë. Si kanë qenë marrëdhëniet? A ndikoi ai pikërisht nga fjalët e familjarëve të tij? Jo. Jo, ai jo. Jo. Faleminderit Zotit, paktën ai jo. Ai e ka dështuar. Ka konflikte njeriu në jetë, si gjithë ne me bashortin, por që kur ka vdekur ai kanë janë vurt gjithë në shpinë. Deri si vdiq ai, nuk kishte guxim njeriu të vijë në shpinë. Në që rethana ka vdekur bashorti i Violetës, le ta japim në mënyrë të përgjithshme. Jo, atë kanë vrarë. E kanë vrarë, ai ka ndërhyrë në një konflikt. Po ai ndërhyri për të përçuar konfliktin. Përçuar konfliktin edhe u vra. Personat me të cilët po konfliktoheshin me njëri tjetrën dhe ky hyri për t'i ndarë dhe për çeshuar gjithçka. Kan problem, kanë pasur më pas probleme me motrën tuaj? Jo, jo, motra ime pikrisht ka punuar te ata e kanë afruar shumë. Mos kjo e bëri që familjarët e burrit t'i kundërvieshin? Jo, jo, ata e kanë afruar si një motër. Ata e kanë afruar shumë. Atë pjesën nuk mund ta. Këta persona si kishin marrëdhëniet me njerëzit e të ndjerit, e burrit të Violetës, me familjarët e tij? Si kanë pasur marrëdhëniet ata? Tashi për tashi. Të fillojmë të analizojmë dhe të kuptojmë çfarë ka ndodhur. Tashi për tashi unë e di për shembull që djali i takon, flet. Tashi për tashi. Edhe pse i ka vdekur ema, po unë nuk ishte, unë i takoja kur ishte motra ime gjallë. Edhe unë i takoja. Nuk ishte ndonjë gjë përshtatshme, se kjo punonte te shtëpia e tyre. Kjo ka punuar që nuk mund të punoj unë sa ka punuar kjo kurrë në jetë. Jetoj edhe 100 vjet. Megjithatë, thash edhe një herë pamjet që na vin nga ngjarja një viti më parë, kanë qenë tronditse. Do flasim pak edhe për momentet e fundit, për muajt e fundit, por edhe për marrëdhënien me fëmijët. Unë e di që djali që nga mosha 15 vjeçare u largua nga Malësia e Madhe dhe ka ardhur drejt Tiranës. Pse u fton marrëdhënia e fëmijëve me Violetën? Këta, pikrisht nga fëmija i smur që ishte, ta që atyre filluan t'ia vinin kundër.
Filluan t'ja vinin kundër. Sa vjeç ishin fëmijët në atë kohë? Në atë kohë të them 60 mrapa, kthehemi 60 mrapa. Po. Të vogla fare. Të vogla fare. 12 vjeçë e kthen si të ke shefin ti. Se unë kam një vajzë 14 vjeçë, po duhet kthej kundra të gjithëve. Po jo. Se janë fëmijë, truni është uji. Nuk është sa ta kanë arritur një jetë që të mësojnë e që të kuptojnë. Unë kam dalur pikrisht një herë në te kunata, kish marrë fëmijët e kunata, ma që i ka vdekur i shoqi i motrës time, jo janë fëmijët e vllajt, oj motër janë fëmijët e mi, jo të vllajt janë, po ti si hallë, po jo të mi marrësh të mi mbajsh, se nuk ta lejoj kur. Kanë filluar këtu ato që të lërgojnë të jëmen. Për kish ishin të vogla, djali i mori, denëncoj të jëmen, edhe tha që nëna po i rreth fëmijët, mbushur mendja fëmijëve që na ka rrafur mami, vajtën i çuan në Shkodër në shtëpinë e fëmisë. Po. Un vajta, un kam vajtur, i kam takuar. Ai trajtonte mirë Violeta fëmijët e saj. Violeta për fëmijët e saj, edhe mua që jam e motra kur i thosha bërtit ju, se un edhe fëmijët e mi i kam bërtitur, është normale. Jam prit, nuk do t'i lë të gaboj. Thosha se janë fëmijë, thosh mua. Leta për fëmijët. Atëherë si u mbush mendja këtyre fëmijëve të shkonin denoncionin po se ishin, nënën e tyre në polici. Vajzat ishin tepër të vogla. Tepër të vogla. Ku kuptojnë vajza? Vajza është 21 vjeçë, ishte atëherë 16 vjeçë. Si ti thoi vllai do bënte? Apo jo? E si që kanë mësuar gjysha që kur ju ka vdekur jati edhe hallat. Pse këta fëmijë kaluan që nga këtu në shtëpinë fëmis, kaluan masanej të hala, përse? A për pikrisht atë që bënin për para, hala i mori. Pse këta fëmi nuk ndënjën të hala? Të rinin deri në moshën malore të hala. Qa kishte këtu poshtë? Apo jo? Përfundua në një vetë? Përfundua në një kishë. Që ta i kanë... Vali, qa dushon të vetë? Atër, ata i kanë ndeshur fëmit, jo se i kanë ndeshur me shpirt brënda. Por i kanë ndeshur t'i bëj keqë. Kësaj që ishte zoja për vete. Pse? Se ka ndeshur kur? Kur? Ti e çmendur? Pse i thua ti nusës i e çmendur? Nusës i thua të çmendur kur nuk është e zoja vetes? Apo jam gabim? Atere i thua ti e çmendur? Jo se të punoj, a jam vërtetuar ndo njëherë këto akuza? E këndimuar kishat që të bëj shpin? A jam vërtetuar ndo njëherë këto akuza? Të problemeve emocionale që mund të ketë pasur motra juaj, problemeve të shëndetit mendor, a janë të vërtetuara diku? Sepse motra juaj pati një problem shumë të madh me familjarët e burrit. Thash edhe njëherë, po të googëllosh dhe të hysh, shikon shumë edhe për grindjen që ajo ka pasur me kunatën edhe me vjerrën. I ka rrahur shprehen mediat e asaj kohe dhe ndërkohë ka kryer edhe 6 muaj heqje lirie. Shpirti është shpirt. Kur të më akuzosh ti mua që nuk je nën, se po të kishe qenë nën ti, nuk do t'i këshin fëmijet nga shpia, shpirti është shpirt apo jo? Se ajo po vuan te. Ajo një muhabet tjetër motra ime nuk kishte. Vetëm fëmijet. Janë edhe mesajet ku i thonë të birit. Puthe nënën. Kthehuni te nëna, se po më plasë shpirti. Unë në fakt e kam këtë mesaj. Po më plasin atë motër që e mbulova në dhe. Vali, unë e kam këtë mesazh, ta japim për gjithë ata që po na ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë. Po, ajo doli si e çmendur. Gjatë kohës së burgut ajo ka bërë një letër dhe unë do doja që ta shfaqnim në këto momente letrën e burgut dhe të shikonim se çfarë fliste pikërisht në kushtet e izolimit e ndjera e cila u ekzekutua një vit më parë. E ndjekim. Kjo është letra dhe mua në fakt përveç kësaj letre më duhet që regjia të shfaqi pikërisht me audio ato reshta që Valentina ka shkruar, Violeta ka shkruar pikërisht gjatë kohës që kryente të dënimin për dhunimin e kunatës edhe të vjerrës. Duhet shfaqur në këto momente? Është shumë e vështirë. Unë
e quajtura Violeta Gura, jam liruar nga burgu në datë 18-11-2014. Kam ardhur të shtëpia ime dhe kam gjetur banesën e thyër. Kam njoftuar policin që të vinë dhe të shikojnë rëmujën që më është bërë. Më janë thyër dyert. Por kjo ka pak rëndësi se sa jeta e fëmijëve të mi, të cilët nuk e kam gjetur në shtëpi. Kam telefonuar te familia ime dhe nuk më kanë lidhur me fëmijët, por më kanë thënë se janë te halla jote. Bale. Është shkrimi i motrës tënde në momentin që kryen të dënimi. Tash, jeta vetë e Violetës është dramatika ashtu si edhe fundi i saj. Nuk dim për çfarë të flasim më parë. Ndoshta na duhen emisionet të tëra dhe ne kemi mirë kuptimin tuaj sepse kemi një vit që e presim bashkëpunimin për qënë prezent në këtë studio. Gjithmonë na ke thënë të të mirë kuptonim, por dhe ti sot do të na mirë kuptosh. Do flasim për jetën e një gruaje në Shqipëri, për jetën e motrës tënde, për para se ajo të ekzekutohej. Pse sot jemi ende një vit më pas pa autor të asaj çfarë ka ndodhur, apo jo? Pas një të gjë. Ti shkoje, vizitoje motrën, kishe kontakte me motrën tënde? Unë vetëm për dy vite kam vajtur e ardhur 18 herë nga Italia. Për atë motën. 18 herë, për 2 vite rresht. Sa herë që ajo ndonë të që e shishko, e shi mërë të madhi, unë i pja tragedit e mija, unë 3 jam për para se të ma vrisin isha në Shqipëri. I mbuluam shtëpin me djallin Gjegjajt. Po më rjedhu i shtëpia, ta bajtë me djallin Gjegjajt, unë i mbuluam shtëpin. Ajo kishë programe, kishë berë nga gjitha që të bënd të një, si thëm, nuk e ti si thonë shu, për hardi, për kivi, për gjitha, do i bëjt, thosh. Do vinë të uluqet e shtëpis, që të bërë të ujë. Përfshirë në programe të agroturizmit. Kishtë mbjellë, kishtë punuar të tokat. Ajo si përmere të punon të dhe të silë të tardura, siguron të tardura për vetën e saj. Ma gjirë, kishtë ajo, tjeton dhe se mua, që jam një nënë e lumëtur me 5 fëmijë. Se thosh një ditë dhe më këthejnë fëmijët. Edhe akuza që ju bë atëherë dhe u dënua me 6 muaj heqje e lirie, ju thoni ka qenë e pa drejtë. Ka qenë e pa drejtë. Ka ndodhur një sherr? Ka ndodhur një sherr, nuk e mohoj kurrë. Sepse nuk të dënon njëri pa drejtësisht. Jo, jo, e vërtet, e vërtet. Por, ajo ka ndodhur sherri se mua kur të me vrasë shpirtrisht. Kanë qenë një familje kundra një fëmre, duke akuzuar çdo moment që e kanë takuar në rrugë. Duke i thënë e çmendur, se i kishin një fëmijë. Pa shpërfituar do njëherë diagnoza e saj, sepse edhe djali ka guxuar ta shtrojë në spitalin psikiatrik, duke pretenduar se nëna e ka dhunuar. Të lutem, është vërtetuar do njëherë kjo diagnoz? Edhe në qofë se është vërtetuar kjo diagnoz, atër pse ndodhi dënimi me 6 muaj heqe lirie? Por edhe në qofë të se zonja ka vuajtur nga shëndeti mendor, mund të merte shumë mirë medikamente, mund të kishte terapi dhe ajo të bënte një jetë më së normale. Atëre, pune të marrit Violetës për quar në motërës time, të i them, por nga që është jemi në studio, është i biri, si kur kjo ishte pa drita, pa uj, se kjo është Shqipëria, nuk ndimon njëri, nuk ndimon një fëmër në këtë gjëndje, edhe aji e ka trokitur deres, atë natë, në ora 11 pajqereka i ka ngrënë bukë në një vënd që unë e di, se ku anë ngërëmbu, po nuk e nëzirë do të emrin ati personi që më ka thënë, se nuk jam ashtu se këtu vriten, motër për një prazgju, bra, fëmra brënda pa hak, pa hile, e jo nëzirë ishë mua betë e tjera. 11 pajqereka i ka ngërëmbu, ka përsyrë murin, e avullin e shtëpis, ka vajtur të dere tjëmës, i ka rënë dere tjëmës me aqë forë, sa kjo ka bërtitur. Unë do vija kokën, se edhe unë që bretë, si jam i njeri që shetisti, Itali, Shqipëri, nga gjithë anët, nuk do kisha frikun, pa drita, pas njeri brëndat, në trëkiste njeri, mua mazderes, erdi ambulanca, edhe policia, pse? Përse e rafe, nënën përse e rafe, zotit da të gjykoj atë djalë, deri në minutin e fundit, edhe zotit gjykoft, ja thot, ja the mund si teze, se me plasi jetën mua, edhe fëmive mi me mua, nga që ja plasit dhe tjëmës. Po e akuzoj në mënyrë të drejt për drejt, djali? Unë po e akuzoj në mënyrë drejt për qa ka bërë, në base aji nuk e ka vrarë,
po ma vrau për të gjabi, me gjithë që mi bëri motës. Si ishte kjo raport ka që vështiri këtyre të dyve? Sepse ti me mbesat ke një raport ende dhe sot. Dhe dyshimet e tua që thua në këtë studio ja ke shfaqur edhe motrave të ti. Por, me nipin, ti nuk e asnjë lloj marrëdhënie si që ka pasur edhe nëna e ti. Pse kjo marrëdhënie ka që vështirë e djalit me nënën? E djalit me nënën? Pse ai në një pjesë kohe, ai kërkoi, sikur i kini dhe ju mesazhet, ai kërkoi tokën. O, më nep tokën, pjesën që më takon, ose do kesh pasojat, kjo ç'a do thoj? Çfarë do thoj? Mesazhet që ne i lexuam edhe pak më parë. Çfarë do thoj? Pra, këto mesazhe që ju i shfaqni për herë të parë sot, përpara ekzekutimit të motrës tënde, të çojnë të dyshosh pikërisht që ekzekutori mund të jetë i biri. Është normale. Por mund të arrinë djalë të vrasin nënën për motive pronësie apo ka motive të tjera pas? Jo, jo, motive pronësie. Se vrasja nuk justifikohet në asnjë lloj rrethane, dhe aq më tepër kur është pronësie. Edhe aty në atë shtëpi është hyrë me çelca, se nuk kishte derë të prishur. Asnjë na derë nuk ishte prishur, si kur e konfirmojnë edhe këta të shkod të krimeve. Po. Aty është hyrë me çelca. Ajo s'kish besim të njeri, kish besim të mua, që isha motra, kish besim të i biri, të njerëzit më të afërt, të daja, po daja me zi me jetë. Po ju thoni që kishte disa kohë që ata të dy nuk kishin një marrëdhënie. Kur e nxorra unë nga spitali në Shkodër, e qoa motrën në shtëpi, ai filloi të vinte, edhe ju lutesh e tymës, ik me tezën në Itali. Po? Ik me tezën ditë për ditë, ta bëjun pashaportën, se i kishtë skadura pashaporta motrës. Pra ti thua që kote e fundit ato kishin filluar dhe kishin krijuar një marrëdhënie. Po, vetëm kur e nxorra nga spitali psikiatrik në Shkodër. Ne do flasim me detaje në fakt për ditën e ngjarjes, ka qenë data 7 shkurt e vitit 2021, një vit më parë. Do të ndalojmë alibin e djalit, apo jo, se pse nuk është ai dyshuar për policinë, do t'japim disa detaje dhe si ka vijuar ky vit në kërkim të autorit të kësaj ngjarje shumë të rëndë. Ndjekim reklamat dhe rikthehemi më njëherë në studio.